Për të hequr masat ndëshkuese, Bashkimi Evropian fillimisht kërkoi kushte. Një ndërto ishte edhe organizimi i zgjedhjeve të reja në katër komunat veriore. E kur edhe ky kusht u plotësua, dhe institucionet e Kosovës organizuan proces votimi për largimin e katër kryetarëve të komunave në veri të vendit, Qeveria e Kosovës ka kërkuar nga Bashkimi Evropian që t'i heqë masat e vendosura. Me përfundimin e këtij procesi pa marrë parasysh rezultatin, Republika e Kosovës ka përmbushur obligimin e saj ndaj qytetarëve të saj dhe përgjegjësinë e marrë nga dakordimi me Bashkimin Evropian për deeskalimin e situatës në veri të vendit. Andaj pas votimit të djeshëm, është koha që masat e padrejta ndaj Kosovës përfundimisht të largohen. Tutje në komunikatën e qeverisë thuhet se rezultatet e votimit të së dielës tregojnë se nuk ka vullnet për shkarkim të kryetarëve. Largimin e masave ndëshkuese e kanë kërkuar edhe partitë opozitare. Ne vazhdojmë të kemi një situatë shumë të pafavorshme, sepse Bashkimi Evropian i shes si kryetar jo legjitim njerëz të cilët janë zgjedhur me 2%, 3% të votat të atyre qytetarëve, dhe në anën tjetër vazhdojmë, si më thonë, të sfidohemi në vazhdimsi me një çështje të tillë. Nuk ka asnjë logji Kosova të jetë nën sanksione dhe Serbia të mos ketë sanksione, kur një shtetë fëshim ka sulmuar një shtetë tjetër me forcat terroriste, me armatim, uniform dhe gjitha mekanizmat e veta. Se është shtruar rruga për largimin e masave ndëshkuese, e thot edhe profesori i marrëdhënieve ndërkombëtare, Dritro Arifi. Veja t'i largoj masat e Kosovës që këtë javë dhe të përqoj mesajin që pala që të rëgu konstruktive do të shpërblehet. Dhe kjo do të ishte një mesazh shumë dimensional edhe për Serbët e Kosovës që një farë mënyre do t'i detyronte, me dashje apo padashje, që të integrohen në sistemin e Kosovës dhe Serbisë një flakaresh që jo nëse të rëgu një konstruktiv, ne do të avancojnë a Kosovën edhe më tutje. Edhe presidentja e vendit Vjosa Osmani ka kërkuar të hiqen masat e BE-s, pasi thot se me organizimin e procesit zgjedhor, Kosova i ka plotësuar të gjitha kushtet e kërkuara nga BE-ja.